të rikëthejmë politikës, për duhet të ndalim në dy momente... Uh, jo, që... mund të flasim dhe për zjedhjet. Dhe flasim <laughs> për zjedhjet, për unë duhet të ndalim në dy momente që janë shumë të zëshme, në fakt, janë diskutuar. Investimet uh, strategjike, ndërhyrja në zonat e mbrojtura, del në sfond Sazani dhe kushtoj që shikon lajme, nuk kupton se sa në dikoj në jetën e njerëzve të gjitha këto që themi. Pra, për politikë, është një ushtim shumë i mirë dhe është një lojë shumë e mirë Jo nuk është në fakt se shumë nga politika e kanë mbyllur gojën, pak veta kanë folur. Dekord, por... Normalisht do e tishtë, është e vërtet e o që thua ti, po fatë ke e kanë mbyllur gojën. në këtë moment që mbyllet goja dhe që mendojnë që ndoshta e shumë mirë kjo që po bëhet, njërës janë edhe më të paqarë dhe unë duhet bëj një pyre shumë të thjesht edhe populiste, sepse duke dë që Sazani është një ishull, Gjevahiri, Perla, i kemi dë gjitha metaforat e dura, Pytja ime është në qovë se sa zani jepet investitorve të më dhejnë, të mirë, me emra vërtet shumë seriozë. Fiton bugjeti shtetit, shqiptarët, qëfar fitojnë? Këta njërësit që jetojnë aty pranë, vlora, qëfar fiton nga këto investime strategjike? Gjitha zonat ku mund të ndërhyet në investime strategjike, qoftë, pastaj debati tjetër që preken dhe zonat të mbrojtura. Por për hirtë ti fitimi dhe të një perspektive më të mirë financiare dhe të zhvillimi turizmit vëndit. I avlena po jo, të do, doja opinionin të uaj. Ta një unë duhet marrë një hap pas nga pytja jote të që ofëzë tim lejon, o, dhe ta shikoj edhe pak, edhe pak më ndryshë. Pse kam folur unë, që në momentin e parë kërë e të gjova. Dhe e lidha me ndryshimin pikor ishte dy ligjeve që ju mm -hmm. përmëndët, investimin e strategjike dhe të zonave të mbrojtëra. Tani ka ardhur kuj investitori, i cili ka një, një rjet hotelesh, pa. një investitor me emër, një rjet hotelesh ndërkomtare, në Shqipëri, muaj më parë, ndërkoj që Parlamentit Shqiptar ka ndryshuar dy ligje, ligjin e investime strategjike dhe zonave të mbrojtur, edhe një ligj të tretë për mm -hmm. kompetencat e këshu i të teritorit në menagjimin e zonave bregdetare. Dhe pytja ime ishte, kanë ndryshuar këto tre ligje, sepse erdi kuj investitor, nuk do kishtë të qënë më normale që të thuaj ka ardhur kuj investitor, prioritetet tona të strategjike të turizmit janë që ta zhvillojmë për një turizm elitar. Oh. Hajte hapim një diskutim komtar. Ha, është të nevojshme që të vikë investitor dhe neve i ndryshojmë këto tre ligjet? por që të bëhet një procesit tjil, pa transparentës, fshehur azi, një proces që duke të kërpondan një favor të veçan dhe përja jep që investitori. E para gjykojmë si proces, por është në, është, so pari, është mes projekteve, nuk është miratuar një, është një projekt që verja tani, për, për mërë në Tani për me shqyptim. investime strategjike ka ndodhur që në qëto investim strategik që është aplikuar është marë. Mm. Nuk ka pasur me investime strategjike garë, ka 24 kërkesa të cilat janë miratuar të 24. Janë një tuft të tjera është në proces, nërë cilat edhe kjo është në proces. Nuk ndodhë që vjen një investitor strategik, që i vënë syrin një prone të tjilë strategike, edhe që i thot qeveria jo nuk, nuk do vish, në basi ka 6 muaj që ka aplikuar e ka po përbeti, përbeti një dokumentacione. Me ndoni që kjo është zhurma që po bëhet këto diskutimet qofte edhe të mekura, se mm. jo gjithë zërat flasin, uh, mund të, të atetyrojnë që verin që tjetë seriose, dhe se mund tjetë dhe investimin qeveria të mund. Që veria do tjetë seriose, bëhet nuk bëhet zhurma. Mua më shqetson fakti, mm. uh, Mirel, që këtu trajtojt gjithë gjithë si është një prone familjes të se prej neshë që dikush merë një porte, dikush merë një aeroporte, po ndajmë një ishull për njërin e një ishull për tjetrin. Uh, i kam kundushtuar këtë ligjën në cilësinë dhe kretarës Komisionit mm. Integrimit. Sepse gara, procesi hapur dhe transparent, konkurenca, meritokracia, këto janë element cilët kanë rëndësi. Qofshin këto fonde arabe, amerikane, serioze, apo europiane serioze. Dhe pyte që duhet në gremne, për shkora ty ka joj që thoni ju, nga pikpamja e, e, e zhvillimit po. dhe nga pikpamja e asaj që ne duham që tje turizmi, mm -hmm. um, do të ngrem një turizm masiv dhe kemi modelin e Turqis, që do të marim gjithë bregdetin dhe do të ndërtojmë, apo do të ngrem një turizm pak më të pashvilluar në kuptimin e një turizm pak të, të fokusuar më shumë në biznesin e vogël, ndo është modeli i greqis, një turizm po që tërheq, një, një turizm të... që tërheq uh, turistët uh, Gjerman, uh, Italian, uh, Suedez, Nordik, të cilët nuk duan shkojnë këtë turizmi masivi u resorteve të mdhaja masive, Njuh. po duan të vinke këtë turizmi me këto zonat e vogla të mbrojtura të veçanta që ofronë Shqipëria. Dhe unë këtë pytje nuk e kam të gjuar një herë të vinga Shqipëria, nga qeveria. Nuk kemi pasur një debat ne. Ne nuk kemi pasur një debat se si do të ndërtojmë në turizmin e qëndrushëm. Sepse në qofë se na vinë turistët këtë vit shumë mirë me numrat të rritur, vitin tjetër oh. për sërri me numrat të rritur, ha do kemi ne kapacitete që ta mbajmë këtë rritje? Qëfar do t'i ofrojmë në këture turizme? A e diti që vjetë në piku në turizmit, në muaj në gusht, konsumi në Shqipëri ra me 0,53%. Qëfar do të thotë kjo? Qëfar në nënkupton kjo? Së so pari që ke një inform, uh, uh, informalitet shumë të lartë. Lart. Së so dyti që këtë turizm nuk pëndikon në ekonomi. është një turizm uh, afat është një turizm i cili ka nevoj për mbështetjen infrastruktur, ka nevoj për lidhjen, ka nevoj për uh, të ofruar uh, hoteleve, uh, jo, jo këto pesujet e cilsis që i gjenë në Turqi, po këto cilsin e hoteleve të vogla karakteristike tradicionale shqiptare. Dhe këtë duhet kishëm diskutuar në për, për turizmin në përgjithsi.